Një gjukatë në Itali ka lënë në burg 338 personat të përfshirë në një rjetë të gjërë të trafiku të drogës mes tyre janë edhe disa shqiptarë të dënuar roli të cilve është spesifik. Ora njës bardhemrat e shqiptarëve në akuzë dhe një nga proceset më të mëdha kundër mafjes ka labrezen Drageta. Bëdh fjalë për një mega operacion të ekzekutuar në djetor të 2019 i koduar i nashit askotë. Alfred Lutaj, datë lindjes 26.5.1979, është dënuar me 5 vite burg dhe 10.000 euro gjobë, ndërko që prokuroria kështë të kërkuar 17 vite. Eduard Tahiraj, një ure dhe memri Dimitur Lutaj, lindur në 22.10.1971, dënuat me 6 vite 3 muaj burg. Florian Tahiraj, i lindur në vlorë në 22.02.1983, u lajlirë, ndërko që akuza kështë të kërkuar 16 vite 9 muaj burg. Robert Lazaj, dënuat me 18 vite 6 muaj burg, nërsa akuza kështë të kërkuar dënim me 22 vite. Në total, Gjukata ka dhënë 2200 vite burg për 338 personat akuzuar. Roli shqiptarve në grupin e trafikantëve ishte e furnizimi i antarve të mafjes në drageta me marijuan dhe ashash që vide nga Shqipëria për mes portit të barit. Trafikimi realizoj për mes një grupi trafikantës shqiptar me bazë në verit italis shumica të cilve në rajonin e Toskanës. Faza para prake e blerjes të drogës nga Brazili dhe Shqipëria organizoj nga personat të caktuar broker të cilët kontraktonin drejt për drejt me kartelet e drogës si në Brazil, ashtu edhe në Shqipëri, dhe ishin garancia si për qmimin e saj ashtu edhe për transportin e shpëndarjes me shumic. Mega procesi ka vënë në arrest jo vetëm trafikant armësh dhe drog, bosa mafioz, por edhe ish parlamentale eksponent të politikës italiane dhe asaj lokale ka nga forcat të ndryshme si Partia Demokratike Forca Italia, PSI, të cilët janë arrestuar po ashtu avokat profesionist si dhe dy drejtuës të politikës italiane. Kjo operacion ka goditur veçanërish klanet e mafjes në dragetiste Mancuso, Lobianco, Barba, Puljeze, Pardeja Camilo Macri, La Rosa dhe shumë të tjerë.